që dalin. Ne kemi pa, i kemi pa, do volumtime, kemi pa që ma shpejt prishen, dhëmbët, më lartë e partë për heshëm, kur dalin rrëth moshës 5 vjeqare, 6 vjeqare, se sa që fillojnë u prish dhëmbët e qumshit, dhe në moshën 2-3 vjeqare. Se jënë shumë dhëmbë qumshit prishun, në momentin që dalin dhëmbët e përheshëm, prindë mendojnë, hajtë se edhe këta i ndrojnë, po nuk i ndrojnë se këta i ndrojnë përheshëm, e lanë më përkëtsu gjendja, edhe kur vinë shvesher ose duhet më trajtu me kanale më shëru, ose ka raste shumë të pakta, po ka raste tila, kur është dashtë me i rekomandu, dhe ata që mire në shërime, edhe ata i kanë rekomandu për nëzire se s'kan mujtë me shpetu një dhëmë, anë pëse fëmija i ka pas 10 vjetë, 7 vjetë. Që është fajnë e dhe prinderve, se dhëmë të ashtë jënë prinderve, duhet me kujdes më shumë.